Shteti duket se do të bëhet aksioneri barabart me prodhuesit privat të energjisë në fitimet shtesë që ata kanë kryer gjatë këtij viti. Tatimi veçantë u lajmërua fillimisht kur paketa e buxhetit u prezantua në kuvend. Ndërsa tani më Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka bërë gati draftin final pas konsultimeve me aktorë të tregut. Sipas një dokumenti të siguruar nga CNN, taksa do të quhet kontributi solidaritetit dhe është e barabart me 50% të ardhurave të siguruara nga shitja e energjisë në treg të lirë, mbi çmimin 8.5 lek për kilovator. Llogaritja e tatimit të veçantë do të kryhet nga drejtoria e tatimeve, që në janar të vitit 2023, dhe kompanitë do të kenë mundësi të paguajnë detyrimin me dy këste, i pari deri më 31 mars dhe tjetri deri në 30 nëntor. Nga ky ligj përjashtohen hidrocentralet e vogla që jashesin energjinë kompanive publike me çmim fiks në bazë të kontratës. Qeveria konsideron këtë një mas të përkohshme dhe të jashtëzakonshme, ndërsa heq mundësinë prodhuesve ta quajnë kontributin e solidaritetit si një shpenzim të zbritshëm nga tatimi mbi fitimin. Taksa pritet të zbatohet edhe për vitet pasuese deri në 31 dhjetor 2024, por mund të ndërpritet më herët nëse çmimi mesatar i energjisë në bursën hungareze, që përdoret si referencë nga shteti shqiptar, do të jetë 980 euro për megavator.